Përshëndetje. Në këtë nektar, ne do trajtojmë temën e një dualiteti të sajuar, ekziston si dualitet, por është i sajuar ose është i spekuluar deri diku asaj midis shkollës dhe xhamis. Vitet e fundit ka pasur edhe debate, madje ka pasur edhe spekulime mediatike midis asaj që po ndërtohen xhami, po nuk po ndërtohen shkolla. Më i fundit është një pretendim i tillë i një figure në jetën publike shqiptare me status shkencëtari, i cili e ka ngritur këtë shqetësim pa e kuptuar ose pa e shqyrtuar në vetvete, nëse kemi të bëjmë me dy pole që e përjashtojnë njëra tjetrën apo dy pole të edukimit që e përbashkojnë dhe e komplementojnë njëra tjetrën. Unë pikërisht për këtë shqyrtuar këtë tematik kam thirrur një njeri të xhamis, siç është imami dhe hoxha i nderuar Enes Limani, dhe kam thirrur një drejtor institucioni arsimor, siç është drejtori i Akademisë Ora, zoti Valon Hoxha. Mirë se u kam në studio. Pra, ju në një farë mënyre përfaqësoni ato që unë po i quaj për qartësi të temës dy pole edukuese. Pra, xhamia këtu nuk ka asnjë diskutim, sepse Enes besoj që nuk xhamia për këtë gjë është, pra për të edukuar, dhe po ashtu edhe shkolla. Do ta filloj me ju, Valon. Deri diku shkolla edhe po jetojmë një kohë që edhe është mitizuar në farë mënyrë, dhe gjithçka pretendohet që njeriu edukon, e formon shkolla. E ka të gjitha atributë shkolla? Të them të drejtën, shkolla, sidomos në shkolla shqipe, fillet e para të saj, e kanë bazën kryesore çështjen e edukimit. Periudha historike në Kosovë ka paraqit vështërsit në këtë aspekt, mirë po letë ndërlidhemi pak me traditën tonë shqiptare, ku shkolla ka qenë, odat kanë qenë në një farforme shkollë në vetit, të cilat kam pas për qëllim fillimisht edukimin, e mbi bazën e saj, pastaj edhe arsimimin. Të njëjtën mision, ose të njëjtin vizion, e kanë edhe sot, mirë po sa po arrihet që këto dy shtylla të ndërtohen pranë njëra tjetrës, është një sfidë jashtëzakonisht e madhe. Ne dim që baza është edukimi dhe pastaj arsimimi, mirë po me zhvillimin e trendeve botërore në çfarëdo fushë, pak sa është zbehur çështja e edukimit në shkolla. Ndoshta fokusi është vënë më shumë në aspektet e njohurive dhe të arriturave shkencore, duke mos u përqendruar shumë në aspektin edukativ. Pra, ky duhet të jetë debati. Edukimi dhe informimi, informimi. Brenda një arsimimi si term, si konotacion, e përfshin pa titër dhe edukimin apo e përjashton në infra mënyre? Ka një debat mbi këtë që në kuptoj me arsimim? Pra, ne po themi formimin e njëriut, dhe këtu fillon debati tjetër, po formimin, kuptimin profesional, duke lënë shumë gjëra mangut nga edukimi, e? Unë them që edukimi është baza dhe pastaj arsimimi ndërtohet mbi. Sepse këtë temë unë gjithmonë kam dëshirë të referohem Izet Begoviçit famshëm që e ka trajtuar ke Islami dhe Perëndimi këtë çështje, pra që kemi shkolla shumë të mira nga pikpamja e informimit e përgatitjes së një kuadri në fushën e caktuar, por që çedojmë pastaj ke çështja e edukimit. Enes, a mund të quhet një farë shkolle dhe për çfarë xhamia? Jo, a mund të quhet një farë shkolle? Fillimisht, më lejoni që t'ju përshëndes, se për shkak të atit backgroundit që sjell xhamia, dëshira e madhe për ta përcjell, na bëri të themi këto, po ju përshëndesim gjithë televizionistët dhe juve po ashtu, dhe urojmë një agjërim të lehtë e të mirë. Xhamia, në realitet, është vetë shkolla njerëzimit. Se po e thonë vetë shkolla njerëzimit. Pa dashur me përjashtue shkollimin që neve kemi, sepse këto janë, ashtu që fillu me dhe bisedën që janë të përputh me njëna me tjetërën dhe s'ka asgjën të ndaluar me përjashtime, kur në rrujtë zoti bëhet ndonjë dukuri negative ose ndonjë shkollë cila ka
premisa të cilat janë shkatrim të shoqërisë ose thurën kurthe të ndryshme, ajo tjetër ndryshme të natyrave të ndryshme. Gjithashtu, kur po themi që xhamia është shkollë për të gjitha shkollat, efekti është se neve kur dalim edhe si imam edhe si hoxhallar që dalim me fol, neve nuk po themi atë fjalën tonë. Goja jonë është, mirë po është fjala Zotit. Për këtë arsye, pretendimet që me bësh këputje mes xhamis dhe shkollave, është një pretendim me një bazament jashtëzakonisht të rrezikshëm. Dhe fatkeqësisht është i thirrur që me krijua një mentalitet që xhamia është një lloj prapambeturie dhe që neve kemi shkolla dhe ecim për para. Nëse neve e mjekim këtë procedurë kronologjike dhe e shofim se Zoti plot fuqishëm, nëse e besojmë Zotin e plot fuqishëm dhe për ata të cilët e besojnë, në fillimet e para, kër e ka zbritur Kurani Kerimin, nuk e ka zbritur dhe nuk i ka thonë Muhammedit a.s. beso. Apo, gjithë presin këto me thonë beso, mirë po në realitet i ka thonë lexo. Sepse të besumit, pasi të kesh lexua, pasi t'jesh njoftua me Islamin, pasi t'jesh njoftua me ato që Zoti e ka zbritur, pa tjetër se do t'i hapë të gjitha dyrët, të gjitha portat, të gjitha mundësit e çdo lloj arsimimi. Edhe kur Zoti i Madhrishëm neve na dha këtë mundësi për me mësue, për me studiue, për me lexue, e vuni kusht. Tha lexo, mëso, pashtu edhe studio me emrin e Zotit. Sepse shumë njerëz që janë të lexueshëm, janë të mësueshëm, i përmendi drejtori pak më herët, tha odat kanë qenë sistem arsimimi tek ne dhe në odat tona mësohet që shumë njeri është i shkolluar, mirë po njeri nuk është. Pikrisht xhamia e formon, një njeri e bën më qenë në natyrshmërinë e tij. Dhe këtu vjen mandena puna e halalit edhe haramit, të lejuarës dhe të ndaluarës. Andaj, momentin që përmendet xhamia, është pikrisht që duhet me të shku mendja se aty bëhet thirrje për posë në edukimin personal të ndin, thirrës që ti me qenë një individ dhe një njeri i cili reflekton tek të tjerët, reflekton tek fillimisht familja jote rreth ngushtë, reflekton tek shoqëria, reflekton tek qyteti yt, tek shteti yt dhe të gjithë njerëzimit. Ndaj jo rastësisht Allahu Azza wa Jell ka thonë për Muhammedin al-Sam, janë shumë botyre gjithë njerëzimit. Mirë po vdiqë Muhammedi al-Sam, tash e pyten nanën e besim të alba zetë jashën, tha na përshkruaj Muhammedin al-Sam. Tha Muhammedi al-Sam ka qenë, tha Kurani i gjallë që ka ecë mbi tokë. Edhe Zoti Madhrishëm në mëson, po të kapu një fort për litarën e Zotit, për fjallën e Zotit Madhrishëm dhe sunetin e Muhammedit al-Sam. Andaj, nëse dikont e sheh që me një institucion, qoftë shkollë, qoftë ministri, qoftë menaxhimi i shtetit, çka do qoftë, që diçka nuk është u vajt mirë, nuk është u hec mirë, dihet që hallka është kputur sebepi i edukimit. Në të kaluarën kur kam qenë unë student edhe nxënës, ka qenë sistemi arsimor, po besoj që edhe drejtori ma konfirmon, ka qenë edukativo arsimor. Edukativo arsimor, edukativo edhe arsimor. Me term potencoj, edukativo arsimor. Kur kemi shkuar, ka qenë, domthonjë jeni duke shkuar në shkollën edukativo arsimore, që ka pas për synim ty me të nxjerrë një djalë i edukuar, një vajzë e edukuar. Andaj sot ky tash e kemi vetëm jemi të shkuar në arsim. Jemi të edukuar në aspektin arsimor. Andaj xhamia çfarë po sjell? Xhamia përposh që sjell argument edhe ja hap njerit mundësinë, edhe i tregon që këto janë mundësitë e tua, e përgatitën në aspekt në realitet. Xhamia është shkolla edhe për ato që nuk e don shkollën me shkuar. Edhe për ato që nuk ka njerëz që thonë unë nuk du shkollë, unë pëlqej me qenë njëri që vën fasada, më pëlqej njëri me qenë që mekanikë, rregulloj vetura, etj, etj, zanate të ndryshme. Në realitet xhamia është shkollë edhe për ta, sepse në xhamia e kam marrë dhe kam dëgjuar fjalën e Zotit ku i kërkohet atij që në punën e vet që po bën, mos me i shkel të tjerët, me qenë njëri që fiton prej halalit tij. Dhe xhamia është pikërisht dhe vendi ku nuk ka privilegje askush, madje as imami nuk ka privilegje. Këtë arsye, në xhami mundet me qenë krejt mbrapa te atje një plak me teshat vjetra ose një fukara, po për shkak të atit, për shkak të ndeshmëris dhe për shkak të punës ti, Zoti plotfuqishëm u apranon të gjithve namazin. Pse? Sepse fjala Zotit plotfuqishëm është aty. E drejte për kujdesit se xhamiave, e drejte për kushtimit të gjëndaj xhamiave, është atyre që besuan Zotin. Ah, nalu, një moment, kur t'jemi të Zoti, apo besojmë Zotin po? Po ligjet e Zotit po.
Po urdrat që ja ka dhënë pejgamberi sa sam dhe neve po. Atëherë, pse neve mos të jemi këtu ulur edhe të ndalemi, të mendojmë. Gjithë të urdha, gjithë të rregulla, a për të mirën tonë, a për kokën ardh. Mos të ik dikuj mendja me mendua se nëse unë shkoj në xhami, Zoti do të bëhet më i mirë ose më i madh ose jo. Ose nëse ti pse nuk po vije në xhami, do të bëhet telashe për imamin ose për Zotin. Nuk ka rëndësi për këtë punë. Krejt punët që i bën ti dhe veçanarisht namazin dhe ibadetin tënd, edhe dëgjimin e ligjëratave për kushtimin e shef, këtu na sa bukur jemi të gjithë. Askush nuk na përzihet. Ti e ke moderimin, neve kemi ligjëratën. Dhe her pas here kemi mundësi për shkak të këmbimit ideve mundi me ndërhy tek njëri tjetri. Dhe në sallë të operimit me shku askush mjekut nuk i përzihet. Po ashtu edhe në gjykatë me shku askush gjykatësit nuk i përzihet. E shef Islami sa është liberal dhe i hapur. Islami thotë ja ku jam. Dhe xhamia thonë ja ku jemi. Jini të mirë sa ardhur ide tuaja me dhon. Neve ishtë xhamia dhe Islami nuk është alternativ. Nuk ka ardhur Islami si alternativ. Jo. Islami ka ardhë si zgjidhja më e mirë e mundshme në fëtyrën e njerëzimit. Dhe përderi sa do të ketë Islam fëtyrë tokës, dhe përderi sa do të ketë xhamia në fëtyrën e tokës, rezistenca ndaj të keqës do të jetë e gjallë. Dhe në momentin kur bie xhamia, dhe në momentin kur nuk do të ketë njerëz të cilët e praktikojnë dinin e Zotit, Islamin, dije se atëherë është fundi i botës. Dhe pejgamberi Zotit nuk ka ardhur as për një popull caktuar, as për një kohë caktuar. Ka ardhur me të reguar se është fundi. Dhe me që është fundi, atër tjetojmë së bashku si njerës të cilët Zotit madrishëm në ka pru. Pikrisht edhe ajeti kuranor që thotë Zotit madrishëm, Bismillahirrahmanirrahim, Ja e juhen nas, inna khalaknakum min dhekerin. Wa untha, wa ja'alakum, shu'uban, wa qaba'ila, li ta'rifu, inna kramakum, inda Allah yatqakum, inna Allah alimun khabir. O ju njerës, nuk po i drejtohet besimtarve, gjithë njerëzimit, thirrje globale, janë temelet e globalizmit, sepse apo thënë pejgamber global është, për gjithë njerëzimin, po. Temelet e globalizmit dhe musliman duhet me mendu në këtë qasje, në përmjet gjamive të tyre, në përmjet fjales së Zotit, Zotit përdojtë, o ju njerës, ju krijuan prej një babe dhe prej një nëna. Po edhe definitivin, të mënë është krye, ju krijuan prej një babe dhe prej një nëna. Ju bën popuj, kabile dhe fise, që të njih një ndërmet vetën, një tjetërin të ahnini. E më i miri për ju është ai cili ka punët më mirë, më vepër miri. Andaj edhe njerëzimit, sot, të ndime tona, jo që janë me bo shëriat, po neve vazhdimisht bëjmë thire që fjala e Zotit të plot fuqishëm me mbizotru mbi gjithçka. Sepse neve nuk kemi dyshim, as më të voglin dyshim, që ajo është idealja për gjithkohon. Dhe jo rastësisht, prej hytbeve, kime dhe gjuni imam. Qoft i moderuat, qoft ma i vjetër, veni epitetet ti qëfar do, nuk o problematike kjo punë, do të dëgjosh se ai ka me thonë fjallën e Zotit, se si duhet mu respektu, mu ndëru mësusi, profesori, se si duhet mu ndëru mësusja, neve shpesher po kemi kohët e fundit drejtor vrejtje me drejtora që po bashkëpunojmë dhe kemi bisedat vazhdushme që për shkak të rrethanave të ndryshme, për shkak të telefonave, jetës që është bërë dinamike dhe teknologjia që ka prekur kulmin, po fyet mësusja, po shifën edhe videot ndryshme kur po rafët mësusi, po shifën gjonat kësaj natyre dhe neve vazhdimisht bëjmë thirje. Zatën, në doa tona, në lutjet e tona, i mësojmë edhe fëmi tonë, edhe fëmi të gjithë besimtarëve që me thonë, o Zotë, më më shiro mësusin temë, por edhe mësusin e mësusit temë. Dëmonë, kjo është të dija neve që thonë në islam është një parim, që dija nuk vjetë e ti. Dijes duhet shkuar, më shkuar dhe më ullë në dy gjunjë. Për këtë arsye, janë edhe shumë njerës që sot neve i shofim, që në të kalumë njën konë të kështë trajtuar, ulemajt më dhajnë, o gjallartë më dhajnë, e Buanife, imam Maliku, imam Mahmed Hanbeli, imam Shafiu, për këtë arsye, sepse ka thonë, neve jemi dija, Zotin a ka beku me dija, dhe ju vodhezve dhe gjithë e kini portën që elë, bujrëm këtu, hajde, u në mundin më mësua. Andaj, gjamin dhe shkollën me nda, është një ide jashtë zakonisht të rëzikshme. Po qa është e mira? Me që drejtori është tuna, mitrokit hoqës dhe hoqëa mitrokit drejtori të nësjelta, si tja bëjmë që neve të nëzjarim një shoqëri mirë të edukuar, mirë të arsimuar,
dhe pa pretendime për keqëbërjen e shtetit vetë, sot, ditët e sodit, shpesher gjejmë kur ka keqëpërdorime të pozitës zyrtare, ka keqëpërdorime inate, mos thom edhe pjesë korruptive, sepse duhet më argumentue, sido që tjetë në përlajme, dëgjojmë këto lafe. Paramenoje me dalë një djalë prej xhamis, me kalu në përmjet shkollës, dhe me dalë i edukuat mjaftushëm, dhe me të udhëheqë një vend tonë. Gjithkush do t'ishte i kënaqur. E lexova më dokët një ditë me një vend, tha shumë bukur. Neve nuk jemi fukarej, neve jemi të vjedhur. Andaj, kur të fletë hoxha dhe kur të fletë krejtë zotin a përkujton, për posë që hajnia është ndalu me haram e tjere tjere dhe kime dhonë logari karshi zotit e tjere, masat penale që shifën edhe për këtë dynjo dhe për atë dynjo, po zotit për të fuqishëm në mëson që thotë, kur të flitni, folnet vërtetën ose heshtni. Honë, edhe gënjeshtra, nëse gjejmë se nëse nuk gaboj Tolstoj e ka thonë detyre një politikani kushtimisht po thonë thojza ose detyre një udhëheqësi të korruptuar është të i bind ata të cilët e votojnë me ndërtu një ur atje kur nuk ka lumë, unë po thëmë paramenone si kur që të laft pejgamberit a.s. që të hadith mja u trasmetua, mi thonë, ka thonë pejgamberi a.s. kur të flit një thunet vërtetën ose eshti, sa premtimet do të binin poshtë. Andaj, kalimin e për xhami nuk do të thotë se po kalosh me ta shpërla hoxha trunin. Nuk ka të bëj me këtë punë, nuk ka të bëj. Sepse neve na nderojnë hoxhallarve, na nderojnë për shkak të fjalës Zotit, plot fuqishëm. Andaj, edhe kur jam në xhami dhe kur i prim namazit, ose ai pretendimi që pak më herët po ndërtohen xhami shumë dhe nuk po ndërtohet shkolla, zotrim, ju lutem. Neve imamve kemi për obligim, kemi për punë dhe kemi marrë si mision që punën tonë me këshyr. Dhe cila është puna jonë? Puna jonë është neve me ndërtu xhami. Dhe mu mundu mi edukue gjithë të rritë. Mi largu prej drogës, mi largu prej alkoholit, pra, mi largu prej konsumimit vetë vete. Nuk është problemi një xhami aty, një minare, synimi jonë është që neve me ndërtu... Dekorativ të fjallës. Lutëm, dëgjom, kone pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka pas xhami me minare. Jo. Xhamia në kone pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë institucion. Gjatë periudhës luftës në Kosovë, gjatë periudhës luftës, kur duel jashtë sistemit, ose u bë sistemi paralel, gjithë xhamit u hapën për shkolla. Gjithë xhamit aktuale që kanë qenë, po besoj që profesori ndërrua me dije, gjithë erdhën në për xhamit tona dhe filluan morën. Kjo ndodhi natyrshëm, pra u pasi diçka e natyrshme që këtë vend. Po si mbas profesorit Nejmidin Spahiu, që është analist politik, po besoj që e njihni, ai thotë shumë mirë, prej këtyre xhamive, prej gjitha profesioneve të cilët morën pjesë në luftë, mos shumë të ishin hoxhallarët, mos shumë të ishin njerëzit që kaluan nëpër xhamia. Pse? Sepse neve nuk dulëm me dëshmue që neve jemi të veçantë. Jo, thjesht, dulëm me dëshmue që neve nderin tonë, moralin tonë, tokën që në ka pru Zoti madhrishëm këtu në, atë dheun që e kemi, dulëm me mbrojt. Sepse në munges të burrave, atër do të vije vrasja fëmijëve, përdhunimi grave, në përkëmbja e moralit tonë, dhe fatkeqësisht armiku e shef tonë vazhdimësi, qof me gojnë e tyre, qof me punët e tyre. Aktualisht në për media caktume, dalin dhe flasin kundër xhamive, kundër imamve, kundër institucioneve relevante bashkisë islam me dreseve tjere tjere, dhe në të kalumën armiku që ka bo, ajë nuk e ka bo këto, e ka bo me vepër. Del dhe djek 200 e kusur xhamime, që jam pjesë të trashëgimis kulturora, shumica dërmuseve xhamive kanë qenë monumentale. Dhe nuk i kanë bo për shtypje këto punë. Thjeshta i ka dash të zhduk një element i cili atit po i bon, po i përbon problem. Andaj, xhamia është njona prej pikave, se me siguri dhe do t'japim hapsiren edhe drejtorit, xhamia është njona prej pikave ku ka thonë pejgamberi sam, në mesin e 7 grupeve, kur do t'jenë në hijen e Zotit të plot fuqishëm, që nuk ka hije tjetër, do t'jetë edhe një njeri i cili zemra e tij është e lidhë me për xhami. Pse është e lidhë me për xhami? Se edhe nëse dikush ngrehet në pasuri, po edhe nëse dikush është shumë poshtë, edhe nëse dikush është i smur, edhe nëse dikush dëshiron suksese, vetëm shkon e lëshon krytë e tij në sejdë, do të thonë për ulët kashi Zotit, edhe kujton që në këtë dynjë jam i kalimtar. Dhe gjithë qka qka ka më Zotë është e jotja. Për këtë arsye dhe Zotin në mëson, në një jetë kërë anorë, thotë, kur rabbi zid një ilme, dhe thotë, thuaj, Zotin im shto ma diturin. Andaj, vlera njërzve të ditur, jashtë zakonisht është e madhe. Kur të kalem prej gjamis, kur ne i kemi edukue bashkarisht me fjallën e Zotit, kur neve jemi të eduku, atër në aspektin profesional, të detajzuar, qof për kimi, qof për biologi, qof për diçka, bujra.
Po, pa tjetër, sepse debatet e të sot me publike në lidhje me problematika që kalon në shoqëria, po i adresohen shumë tek arsimi. Edhe debatet politike, sa përqind e buxhetit është arsimi, shkollat, arsimi, ndërkohë që edhe mandatet e Tony Blairit kanë qenë me kredo në arsim. Është e justifikueshme kjo në një farë mënyre për një popull pra që kalon vështirësi që nuk po ka shenjat një mbrothësie që pa tjetër ta kërkojmë zgjidhjen tek arsimi, unë jam për po. Pa tjetër, shiqoni, problemet e fushave të ndryshme njëherit edhe të arsimit nuk janë probleme momentale, janë problemet të trashëguara gjatë një periudhe ma gjatë. Dhe pjesa që u përmendë dhe ma herët se po kemi probleme në shkolla ku mësimdhënësi nuk po respektohet mjaftushëm, ose mësusi, ose të themi edhe drejtori, mendoj që ka humbë një vlerë të cilën ne si popull e kemi trashigu dhe kemi pas ma herët. Kjo ndoshta për shumë arsye, përmendëm edhe botën e teknologjisë që ka marrë një hovë shumë të madhë, dhe përqendrimi në libra dhe në ledzim dhe në njohuri është ma i vogël, atëherë është një hapsir ose një zbrastir që po kryon efekte negative në shëqëri. Kjo jo vetëm në aspektin e ledzimit, po dhe koha të cilën e koha mjaftushme që kërkohet e qëndrimit të prindit me fëmijët e vetë, ku gjatë kësaj periudhe e merë si model të sjelljes dhe mirë sjelljes nga ana e prindit, e kryon dhe thotë këtë efekt negativ. Dhe qëfar sjelljes do të merë sjelljet e cilat i sheh dhe i ndëgjën në internet, i sheh në rrugë e kështu me radhë, dhe nuk ka dikush që i tërhek vrejtjen dhe edukon në mënyrën se si duhet. Pra është një front këtu shkolla me xhami, një front të përbashkët, kra për kra njëri tjetrit, përball sfidave që sjell realiteti. Pa tjetër, dhe do të kisha tërhek një paralele, një i ri që është në universitet ose në shkollë të mesme, po edhe në shkollë filore, që frekuenton xhamin dhe njëkohësisht një nxënësit që nuk frekuenton dhe e ka atë pjesën që përmendi dhe Hoxha i nderuar që në xhami mëson edhe si të respektohet prindi, si të respektohet mësusi, dhe dikun tjetër, personi tjetër nuk e ndëgjon fare atë pjesë dhe ndoshta inspirohet se si të bëjnë do një ngatres, ose si të bëjnë do një veprim që t'i futë të tjere të qeshin, ose t'jetë ma traktive, kështu me radhë, dhe përshohim kësi rastet të tila të pahishme. Në anën tjetër, shkolla quhet ende si institucion edukativ arsimor, por sa është e fokusume në pjesën edukimit, lend për të dëshiruar. Shtetet që kanë arsimim në nivel shumë të lartë, shtetet sidomos skandinave, e kanë bazën fillimisht në edukim dhe pastaj normalisht kushtet ekonomike e bëjnë që të zhvillohet edhe pjesa e arsimimit të shkencës dhe e teknologjisë, por nëse duam të marrim modelet më të mira, normalisht që duhet të analizohet pjesa edukative. Do thot, ata e kanë të zhvillum, ata e pavarësisht që nuk bazohen në islam, por regullat e mirësjeljes janë të njejta, do thot, a e mësën si të silët me mësusin, si duhet të silët në shëqëri e kështu me radhë, që nuk i kanë ledzudikun, por prej natër shmërisë se njeriut, veprojnë dhe silën ashtu, dhe mbi bazën e saj pastaj është zhvillua dhe kjo pjesë. Dhe këta dy nxënës që ky që frekuenton xhamin dhe ky që nuk frekuenton xhamin, po themi kur të vinë në shkollë, vrehen dhe e bëjnë dallimin esencial. Pra, nëse ne themi që në xhami është dhe një pjesë e shkollës, ata me këtë sistem arsimor, pra vendet skandinave e kanë bërë shkollën që është edhe xhami njëkohësisht duke vendosur bazat e edukimit dhe pastaj bazat e arsimimit. Ndërkohë, titulli hoxh përkthehet drejt për drejt mësues. Është kjo një... Pikrisht, unë e kam pas fatin me qenë imam perëndim për vitet e tëre, dhe motivohen hoxhallart, imam të cilat janë të reguluar statuset e tyre, kuptohet atje,
motivohen në për xhami të ndryshme që më folë rinis për këtë pjesën, më largu prej drogës për shkak të respektit e tjerë e tjerë. Madje stimulimi i tyre, ata fort mirë janë të ditur, me siguri kanë trajtuar edhe këto çështjet tona të islamit që neve i kemi, se po folim për vende të cilat kanë hecur me hapa të mëdha, gjigant përpara. Sidoqoftë, ajo që neve na bën përshtypjen jona prej fjalëve është se kur muslimanët, kur neve e braktisëm të praktikuarit e fesë tonë, ngelëm pa prapa. Sepse urdhën e parë e braktisëm. Dhe në momentin kur neve e braktisëm këtë urdhër, bëm hapa prapa. Dërsa të tjerët që ishin penges, qoftë religionet të ndryshme, qoftë sistemet të ndryshme, kur e braktisën, ju dha mundësia me hecë para. Domthonë, neve nuk kemi penges, ne kemi stimulim. Për këtë arsye, Allahu Xhaleshanu ua Xhaleshalu edhe në Kur'an porositën. A janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë? Përgjigjen e kitë definitive, jo. Mos i marrin të zotët e mendjes, ata të cilët e dinë, të dishmit, ajetit kuranor, për Zotin dëshmuan me lajkë, dëshmuan profetët dhe njërës të menqët, njërës të dishëm. Dhe nëse kretë këto i rumbullaksojmë, atëherë në bie që Emri Hoqë i bie mësus. Dhe neve nuk përbëjmë dalim. Ajo e që është esenca që përbëjmë tjerë prej nëzonsave në Skandinavi që kanë prej naty shmëris ose prej rathanave emrat të ndyshme që emrëtojmë ose i njësim, neve i mësujmë fëmijit që ose fëmijit, ose trit, ose një njëri, qëfar do qëtë, që edukimi dhe sjelja e mirë me të tjerët dhe angazhimi në punë është përbleje të këzoti madhërishëm. Dhe më kimu shpërbluje, si kur këtë mujtë Ramazanit, apo? A jemi, jemi. Tash nëse i thua një fëmijë, sa gjëroj mujtë Ramazanit, se te këj plot fuqishmi kimu shpërbluje pa mas, a i e din që dikun ka me marë një diçka një të mirë, apo? Dhe nëse këtë këto e kemi, atër edhe rezultati është aty ku dëshiron. Kur jemi të gjamia, kur janë hapë gjamia parë që është ndërtuë, nuk është ndërtuë vetëm si sistem edukimi, ose si sistem, jo, është ndërtuë si sistem jetës, jetë. Prej mëngjesit kur që është mëngjes, që do të afilosh me elhamdulillah, dhe do të vazhdosh me punë, dhe do të vazhdosh me angazhimet të tua, dhe me të gjitha tuat, islamit mëson, pikrisht edhe gjamia. Andaj, kure mora shembol gjamin që e kemi nëzjerë për shkolla, e kemi hapë për shkolla, kjo ka qenë krejtësisht e natyrshme. Në gjami ka ndarë figurat të ndritura, pikrisht lidhja Prizrenit është dalë prej Ymir Prizrenit. Sot, fatkesisht, kemi arritur me ndërgjesu, elhamdulillah, shoqërin tonë, edhe pse ka ende qarqe që e luftojnë, më thojza këtë punë, lidhja Prizrenit është absurditet me thonë që është mbajtur të kajo shtëpi Zavoli, edhe pse edhe ajo është pjesë e medresës, se 300 delegat është absurda, aty as 15 delegat së mundën më futë. Lidhja Prizrenit është mbajtur kryet putë në gjamine Gazime Metpashës, ose në gjamine Bajraku që është njifët të këne. Edhe kryetari lidhës kush ka qenë? Hoqë Ymir Prizreni. Ka qenë një njeri i cili ka krye, po Abdul Frashi, po Naim Frashi, po këto figura prej kanë ka dalë, po Ismail Qemal prej kanë ka dalë, gjithë kanë kaluën e për medrese, gjithë kanë kaluën e për shkolla, në për gjamia që mu kompletua si figur e mirë filt e cila i shërben vendit, fejes, adheut dhe gjithë njerëzimit. Na jemi këtu që me qenë vazhdimësi e mire njerëzimit, me qenë një vazhdimësi në të cilën pikërisht kur dalim karshi Zotit me pas me qka me dalë, gjdo gjoni dit do gjdukat. Sa do që, dhe gjomë, kjo kariko shumë e bukur të me qenë. Do shta shumë imami e ndron me qenë këtu parateme një studio. Mirë po, sigurisht se më kur mëstia mund do tjetë edhe këtu dikush. Ndërohet, jemi vazhdimësi, i gjithë pushtetëshëm, i pa filim dhe i pa mbarim është Zotit plot fuqishëm. Mandena i ka dhonë Zotit dhe Sulejmanit Alisaram fuqi udhejse. Kua Sulejmani Alisaram? Ku janë pejgamber të Allahut më të madhërishëm. Gjithë shka do të zhduket, krejt shka ngellet, do të ngellen veprat e tua, sjelja jote dhe përkushtimi ytë me Zotin fillimisht dhe përkushtimi me njerëzit. Jo rasisht edhe neve na jemi të mësuat që ata të cilët i falemdrojnë njerëzit e falemdrojnë edhe Zotin. Ata të cilët, kur ta bëndi i kush një të mirë, është për rendeve me falemdrua. Dhe kur je falemdruës ndaj njerit, Allah o zëgjel shonë më shirë mbi ty. Andaj, ana shpirtërore, që sot po neglizhohet, që sot po luftohet kushtimisht, po themi, se islami, kur ka artë islami dhe neve në përgjamia, në asë një formë nuk kemi dalë neve me thonë, bura që po mledhemi, pe luftojmë këton, pe... Jo, jo,
ju lutem, neve thash jemi zgjidhje. Unë ulëm, do t'ulëm këtu në studio, dhe do t'flasë për alkoholin. Domët e ti, problematikat e ti, dhe ato qëfar ka thoni plot fuqishmi. Dhe do t'flasë për prostitucionin, për zinon, për bigjozin, për domët e ti në këtë dynjo dhe karshi zoti gjithdojsh. Tash, a i cili merët me alkohol, a i cili merët me prostitucion, a i cili është i korruptuar, a i cili i ka borë gjithë të vepra, mua dhe Ermirin dhe profesorin e ndëruar, do të na shef neve si terroristi, fundamentalisti, njërës të cilët po përhapin braba për të ri, a i, sot jemi të jetu me një ko të cilës po i thonë demokraci, e drejt e tia është me folë që a danë, mirë po në smudim i thonë që ta manë e kje, a o qështu. Neve jemi këtu që për me të regu e që këto që e kumë përzgjedh për vete, duhet t'ja jap të gjithve. Këto që e besoj për vete, që është islami, to do t'ja shpërndaj gjithve. O është ignorancë e madhe me dalë edhe, ose është dyftyrësi e madhe me dalë, ka shi masës edhe me thonë fjallë tjera, me veprua krejt diçka tjetër. Andaj, kur islami, që shka thonë pejgamberi e sa, kur e shef një të keqe, filloje edhe urreje me zemrën tënde, ma pakta. Pastaj thot në grejnë një nivel tjetër. Thot fillo me gojën tënde, ndryshoje. Nëse nuk mundesh me gojën tënde, atëherë fillo me dorën tënde. Dhe ne vemi prej xhamive kur dalim, ata me dalë si djem punëtor, si vajza të cilat do t'i prekin majat e mirësisë, nonat të ndershme të cilat do t'a gjojnë vendin edhe në këtë dynjo dhe tek Allahu xhallahu. Dhe një nonë ndershme, kërkojnë ndjesë, dhe një nonë ndershme është një edukim i shoqërisë. Patjetër. Dhe në zonësa tonë, që elhamdullat Zotin a ka beku me shumë zonëse në përgjamia tonë, neve vazhdimisht i mësojmë që respekti dhe dashuria ndaj Zotit plot fuqishëm, pastaj pejgamberit alajhissalam dhe pastaj prindërve, pastaj atë dheu dhe morën me rend, është në shpërblimin të jashtëzakonshëm tek Allahu xhaleshanu. Po marr një shembull, një ditë po e shoh një mjek të djalit tim, kishte ngarkuar një foto në internet dhe aty na prezant e kishte nanën në krahun e djathtë, kishte nusën e vetë, kishte edhe tre vajza, sepse Zoti nuk i kishte bekuar me djalë, për arsye që Zoti i madhërisëm e ka pa arsyeshme. Dhe unë i isha shkruaj një koment, thom, këtu afër te po shoh xhennetin. Pa pse? Thash, sepse kushdo që respekton nanën edhe babën, do të jetë xhenetli. Se ka thonë Muhamedi a.s. mirë për ato që e godet një pleqëria njërë dhe dy prindëve nuk e fiton gjë. E dyta thash, ka thonë pejgamberi sa më i miri për jush është ai cili sillet më mirë me familjen e juaj. Dhe ti nusën tënde pas ka afër. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i ka tre vajza, i edukon, i rritën dhe i drejton rrugën e Zotit, do të jetë me mua në xhennet. Tash kur i mledhën gjithë këto, çfarë po na mëson xhamia, ju lutem. Ku ka dallimi? A ka dallim diçka me arsimin? Jo. Përpos që në aspektin e teknologjisë, në aspektin e mjekësisë, në aspektin e përgatitjes profesionale, patjetër, sepse unë këtë desha gjej, këtë piklidhje. Pra, edhe në xhami kërkohet tek besimtarit përsosmëria dhe që të jesh i përsosur, në një farë mënyrë duhet të jesh i përgatitur dhe kjo përgatitje merret pikërisht në shkollë. Deri diku është e justifikueshme që shkolla sot arsimi shndruar dhe një industri qarkullohet para, ndërkohë që ne kemi fëmijë dhe për të arsimuar fëmijët do të investojmë, ndërkohë një prej arsyeve ose justifikimeve që po nxjerrin ata të cilët kanë vendosur të zhvendosen ose të largohen, është edhe kjo kauza arsimimit të fëmijëve, pavarësisht nëse e kanë apo jo të drejtë, kanë të tepruar apo jo. Pra, edhe shkolla në një farë mënyrë është e justifikueshme në këtë aspekt, rëndësia e shkollës. Pa e përjashtuar, ëh? Kur themi edhe sistemi arsimor është bërë industri, të themi të drejtën, investimet në arsim ose investimet në fëmijët tonë, mendoj që shumë shtete, nëse marrim Amerikën, universitetet, shumica universitete janë private. Dhe nëse themi pse janë private, janë sepse kërkohet cilësi, kërkohet edukimi mirëfillt, dhe të gjithë janë gjendje ta paguajnë atë investim, që unë mendoj edhe tek ne në Kosovë dhe në rajon, do të vijë një kohë që nëse vazhdon me këtë trend të zhvillimit të arsimit, po themi në institucionet publike që
e dim të gjithë se në çfarë niveli të cilësisë jemi, mendoj që do të ketë shumë më lëvërdi dërgimi i fëmijëve në institucionet private, ku në atë institucion ka përgjegjësi më tepër, ka cilësi më tepër, ka kontroll të cilësisë, ka zhvillim më tepër dhe secili prej neve dëshirojmë atë për fëmijët tonë. Ndërsa, sa i përket asaj që përmendi Hoxha i nderuar, edukimi, sidomos i femrave, është ai hapi i parë drejt ngritjes së cilësisë. Ne në shkollën tonë, por në gjitha shkollat, me fëmijët merren kryesisht nanat, sepse baballart janë të angazhuar në punë dhe shumicën e kohës duhet të sigurojnë të ardhurat dhe mbijetesën për familje. Dhe imagjinoni po që se nuk është investuar në femrat kosovare, në edukimin e tyre, në gratë tona, në nanat tona, të cilat pastaj do të merren me fëmijët tanë, ose një hapësirë, po themi, kur vjet tek sqarimi i detyrave në matematikë ose në ndonjë lëndë tjetër dhe kur nuk është gjendje prindi me ndihmu fëmijën, atëherë do të krijojmë një rrjedh, po themi, ose një ngecje tek ai fëmijë dhe tek fëmijët. Dhe investimi dhe prioritizimi i edukimit, sidomos të femrat, do të jetë në nivelin ju keni themeluar në Akademinë Ora ndonjë standard në këtë aspekt, pra duke i mshuar shumë edukimit se edhe si një ofertë. Pra në këtë treg ju mund t'i thoni për shembull prindërve që unë t'i jap garancinë për këtë. Pra, është pjesa e arsimimit, por dhe është pjesa më delikate se tek e fundit të derdhe kaq para, të bëhet arsimi kaq industri dhe të ketë pastaj paralel edhe lajme jo të mira nga pikpamja e arsimit, ku gjithë qahen nga arsimi, është një paradoks i madh. Pra, si keni vepruar? Keni gjetur kështu metodika? Keni huazuar në një farë mënyre? Pra, për që në edhe niveli edukimit në nivel si për orë? Para se të kaloj të kjo, më kujtu ma herët do thot një standard që është kriju nga prindrit në Kosovë dhe në shkollat private, për jashtë Akademisë Ora, ku prindi është shumë i kënaqur nëse vetëm informohet që ai është në klasë dhe është mirë. Dhe kjo është kulminacioni që kërkon një prind. Dhe unë mendoj që është një element bazë dhe është bazike kjo, du të kërkohet shumë e shumë atepër. Dhe imaginoni në shumë shkolla private, po ta di prindi që fëmija i ti është në klasë dhe nuk është duke bërë asgjë tjetër, kjo është komoditeti mjaftushëm dhe pastaj nuk brengoset për gjëra tjera. Jo, në Akademinë Ora kjo është e pa përfilshme, kjo është se ekziston fare. Mirë po, ana tjetër është që unë kam përvoja në shkollat publike para se të punoj në Akademinë Ora dhe ato problemet sociale vrehen edhe në shprehjet e fëmijëve, në fjalorin e tyre, të cilat janë bërë shprehi tash edhe ndoshta edhe në media dhe në shumë pjesë ku përdoren fjalë banale të cilat janë bërë në përditshmëri dhe në Akademinë Ora nuk ndëgjohen ato fjalë. Dhe përveç kësaj ka standarde të cilat fëmiu nuk ka qasje në telefon gjatë gjithë kohës dhe të shpërqendrohet dhe të kyçet në ato çfarë dëshiron, por ai pa ndonjë hezitim e lejon telefonin e hyrje edhe kur del e merr dhe tretmanet tjera që janë më të rëndësishme është ana psikologjike e fëmijëve, që duhet trajtohet në nivel global. Pra kemi mungesë të psikologëve në shkolla, kemi mungesë të pedagogëve që kanë qenë më herët dhe pastaj u ndryshu sistemi duke i larguar pedagogët sepse do vjen një pozitë tjetër, një koordinator i cilësisë tazë. E kështu me radhë ndryshimet që kanë pasur në sistemin arsimor kanë pas efekte shumë negative në shoqëri dhe ato probleme pastaj po i përjetojmë dita ditës. Në shkollën tonë vlen të përmendet shumë rëndësi, do thotë përveç edukimit është ana emocionale e fëmijëve, si ndihen ata në klasë, sa ndihen të vlefshëm dhe të trajtuar mirë nga mësuesja, sa jepet hapësirë për të folur. E kështu me radhë, të cilat ndoshta në një klasë me 35 deri në 40 nxënësa që në shkollat publike janë, nuk i vije radha të shprehet një herë, dy herë e kështu me radhë. Pra, pjesa edukative se si të trajtohet se cili akter brenda shkollës, është në nivelin që ne kemi dëshiruar, por do të vazhdojmë dhe nuk do të ndalimi. Dhe në finale ju nuk jeni nga ta që
si më thënë, në ushqenje, ose keni brenda vetës atë, thash, dikotomin darse gjami, shkollë gjami, pra mitizoni shkollën të uese, kjo është një problemi matë, pra mitizohet shkolla edhe njërohet gjamia. Sigurisht jasë gjamia nuk e ka këtë, sepse atë gjamia thotë, unë jam komponente shkollore, me fjallë, unë jam plotësuese, e diçka e një mangësie. Ne si shkollë, e kemi strukturën shumë të përzirë, do thot kemi edhe familjarë të cilët janë musliman, kemi edhe familjarë që nuk praktikojnë islamin, e kështu me radhë. Mirë po harmonia që mbretron atë është shumë pozitive, dhe se cili respekton tjetrin. Ne si shkollë funksionojmë me plan programin e Ministrisë Arsimit, 100%, por kemi ato elementet progresive, si për shembul, pjesa e teknologjisë. Po, që të lejonë edhe apsira ligjore, pra që ti aplikosh, pra që të futësh risitë tua, se të ke fundit shkolla private këtë, ka private ka do të fusë edhe risitë veta, me fjellë nuk do tjetë standart, respektonë atë bazën e kurikulave, edhe pastaj është i lirë që të aplikonë edhe risitë. Dhe kjo pjesë kështë ashtu vetëm edhe pak, me qenë se nisi shkollë jemi me orar tërditorë, dhe nuk është me orar gjysë më ditor ku hapsira për të bërë aktivitete ekstra është e ngusht dhe hapsira do të tërditore është mjaftushme për të bërë edhe aktivitete shtes që zhvillojnë individin në shumë sfera. Për shembul, ne operojnë me shumë klube, një ndërto është edhe klubi gatimit dhe kjo fëmijun e mëson për jetën në qoftë se nuk i ka prindrit në shtëpi, atër është i aftë për gatis ushqime për familjen dhe për vetën dhe nuk do të mbetet keq. Ose në rastet tjera nëse ka afinitet për teknologjin, për programimin, atëherë do të mësoj shtes dhe prindrit të cilet angazhohen do shta në një shkollë publike ta dërgojnë në kurse ekstra të gjuhës angleze ose në kurse tjera të teknologjis, ato të gjitha përfundojnë dhe realizohen në shkollë. Përveç edukimit është pjesa tjetër që plotësohet arsimimit dhe synimi i të dy palve është që ta nxjerrim një individ të shëndosh që i kontribon shoqërinë, shoqërisë e donat dheun e vetë, i mbjellet atë dashuria dhe dashuria për vendin, dhe në këtë mënyrë besoj që do të kemi suksese. Po, por me qenë minutët e fundit, është ushqyer ky mit dhe nga fakti se sot, në realitetin e sotëm, arsimimi ka simbolit e veta, dhe këto simbole, ju e thatë bukur dhe pa tjetër që është kështu, këto simbole nuk janë në i farë mënyre fetare, Harvardi nuk është fetar, Cambridge-i nuk është fetar, dhe e ka ushqyer këto mit, pikërisht edhe ky faktor, ndërkohë që nëse i referohemi botës islame, ajo ka pasur lavdit edhe ajo simbolit e vetë të arsimimit, por nuk, mund themi që nuk është një kohë e artë në këto aspekt, dhe ky është një debat edhe vetë brenda islamit, me personalitete që janë ngrenë alarmi në këtë aspekt, pra që arsimimi nuk është në nivellet e duhura dhe shkon për kundër asaj çfarë kupton islami, sëpse ju ajo që ekziston si mendim nga kaja tjetër, pra mitizimi i shkollës dhe mohimi gjamis, se ekziston të kju, për kundra zi, ju i një ushqyës të gjamis dhe po të kishit mundësi të shkollës, dhe po të kishit mundësi nga gjamia do të financonit shkollë, apo së është ashtu? Ashtu si që jua këshiloni dhe jua impononi ose jua diktoni formimin arsimor. Aty edhe dështat dalë. Po, du të sjerën të kundrë thënje. Është një fjallë që unë e kam marak, si do mos në për studion, për do shkak për triumfin e së keqës është ku njerëzit e mirë nuk flasin dhe nuk veprojnë. Do më në për të ndohë një e keqë dhe për t'ju dhonë hapsirë njerëzve të padhendur të këne që thonë, është ku njerëzit e mirë nuk e ngrenë zonin, apo nuk veprojnë. Neve, si institucion, edhe pse nuk po mundu me folë në emër të institucionit, po po e di që vazhdimisht institucioni Bashkisë Islame, vazhdimisht, në vazhdimësi, dhe dëshira e madhe, është zakonshme populli tonë që përbohet prej 97% muslimanve, ka qenë që edukata fetare, lënda fetare, ose mësimi fetar me qenë prezent në përshkolla tona, nuk është më rëndësi vetëm pse ka muslimana, dhe aty ku do të ketë të krishter, me pas me qenë prifti ose kushdo që tjetaj i cili e ka këtë punë që mundet me kry më smiri. Andaj, edhe medreseja, edhe fakulteti studimeve islame, edhe sot nivellet akademike që në Kosovë kanë hyrë në raportin religios tonë, fetar musliman, jemi të gatshëm
Në çfarë do mënyre, në çfarë do aspekti që neve mi qëndrua shteti tonë dhe si ofertë tonë shte hapur, që neve jemi këtu, që me qenë favorin e shtetë ndërtimit, me ndërtu e shoqërinë tonë, parimet e Zotit, parimet e fjales e Zotit, pa e në shkaluar as pak në aspektin profesional të ndonjë profesionit caktuar. Andaj, por fatkecisht që edhe sot e kësaj ditë dhe 22 vite prapa luftës, ende vazhdonë mu zvarrit kjo punë, e qështë ma keqja ka pasur edhe uzime administrative të cilat kanë ndaluar vajzat vetëm pse kanë pasur në mbulesë mbi kokë dhe kanë ndalë haptas drejtorë të caktuar të cilat i kanë bo problematik saj pune. Kurse anasjelta s'ka qenë e kundërta, neve në asniherë nuk kemi kërkuar si besimtar që ato vajzat që nuk dojnë me pasë mbulesë, mu detyru për me vu mbulesë, se të ke fundit Zoti kur thotë në fej nuk ka dhunë, nëse në fej nuk ka dhunë, asma pak me tjerët me pasë dhunë, e qartë në kjo punë. Islami, për pos paqës që afron, i afron të gjitha zgjidhjet e mundshme, bile afron zgjidhjen që për një problem, ti afron shumë zgjidhje, sepse Islami thot, ja ku jam une, më zgjidhje zgjidhjen që ty të përshtatët më së miri. Tash, nëse ti kret zgjidhjet që ti afron Zoti i plot fuqishëm, i anashkalosh, edhe merë zgjidhjen e cila shkon në disfavor të komunitetit, të shoqërisë, të popullit tonë, atërë sigurisht se barën kime marë, ka shi Zotit madhrishëm. Dhe jo rasisht, pejgamberi a.s. e trasmeton, e tregon një hadith, thotë se prej njerëzve të cilët i urren Allah azza wa jalla, nuk dëshiron pa, është një udhëheci i cili punën e vetë nuk e kryen qysh duhet, edhe në raport me masën, në raport me popullin, nuk e ka komunikimin e vazhdueshëm dhe interesat që ngërthejnë. Andaj, prapovim, po kthehemi tek ajo ku puna e xhamisë. Aty është piknisja dhe piksynimi dhe nuk është e fshehur kjo punë, gjithë leta din, neve në për xhamia, synimin ton e kemi që fjala Zotit të plotfuqishëm u përhap dhe ligji Zotit të plotfuqishëm me prek çdo shtëpi, me prek çdo digaster tjetës, çdo pore tjetës, sepse nuk ka mbi ligjin e Zotit asgjë. Ai është i perfeksionuar. Neve njerëzit jemi të gjithë të gabushëm dhe çdo njeri që pretendon se nuk ka gjuna në realitet ka bo gjuna e madhe. Sepse i përkryet, i patëmeta është vetëm i plotfuqishmi, por është shumë e natyrshme që njeriu me mëkatët e veta më dërzu ka arshit Zotit edhe me kërkua falje. Kemi pas në njerëz që kanë qenë në rrujt Zotit në mënyrë drastike, në forma të rrezikshme në shoqëri, po sot janë njerëz namazli. Dhe e dëgjoj shpesh drejtu rastin, une nuk vinë në xhami se aty na janë njerëz të cilët kanë bërë këtë. Zotëni, xhamia është vendi ku kërkohet falje, vendi ku falemndroj Zotin, vendi ku i kërkoj Zotit për gjithçka, vendi ku fillosh me ndryshu vetën tënde, vendi ku mendosh për të mirën e shoqërisë, vendi ku bën organizimet të cilat kanë për synim mirësinë dhe për hapjen e fjalës Zotit. Po tishte me ranë në nivelin e ti mi thonë mirë, me që ti nuk përdonë me arthë në xhami dhe me marë prej nektarit të mirë të islamit, qaj njëri që ty pëta mërmendja që është, sa njëri sot në për qendra trektare, në për gjukata, në për komuna, shkoni cili është i korruptuar, cili është, a i pohyn mërenda, pëse dhe ti pohyn mërra pa ti? Nuk është arsvetim kjo punë. Këto janë arsvetime banale nëse më lehot me thonë, këtë niveleve tullëta. Andaj, kure shef një gjami, dhe kure dëgjon një zanë duke thirë, prej se largu dhe thotë Zotë është më i madhi, dhe heja një në namaz, heja një në shpëtim, zxonu prej gjumit se namazi është më i mirë se gjumi, se në sonë që ty kur të zxonu prej gjumit, ti e fillon ditën. Me siguri drejtori dhe ju keni qenë përëndime shifni, atje jetë a fillon pikërisht neve kure falim sabahu. Atje fillon jetë ashtu dhe pikërisht është koha pauzës në ora 12, eventualisht në ora 1, pikërisht neve drekën kure falim. Mëhon të koordinuar në maksimum që shneve po kërkojmë. Andaj, muslimanët të gjithë, jemi dakord, të këtu nuk ka asni pik dyshimi që xhamia tona kanë me qëndrua, aty qësh kanë qëndrua, dhe kanë mu shumua, dhe vazhdimisht kanë mu shumua, dhe kanë me qenë shërbim jo për dekorative, me qenë dekorative në për majet kodrave, në për... Nuk i kemi na për mu reklamua xhamiat. Asësi, bile kemi të, me një farforme, kemi të ndaluar, sepse pejgamberi sa më ka thonë, ndërtoni faltorët, xhamiat, aty ku janë njerëzit. Dhe kjo ka qenë edhe strategjia të parëve tonë, nëse vjen qytetin tim, Prizrenit, aty du të shef, Sinën Pashën ofër, Gazime me të Pashën ofër, Xhamin e Saraqve, Emin Pashën, gjitha me një hapsin, do shta as 150 metre. Pse? Sepse si, gjdo person prej lagjës vetë,
me një par sandale, kam ujtë me shku në gjami, me kryu një namaz, dhe me madhnu Zotin edhe me kujtu një metin e Zotit se ku jemi. Andaj, kur je në gjami, Zotin na mëson shumë mirë, me përmendjen e Zotit, zemrat që cohen. Çfarë do bre që ka bërë kjo zemër, çfarë do punë bre të rond që ka bërë kjo zemër, çfarë do gjunoj bre që ka bërë, atje në xhami ki më mësuar që ti mi kërkuë falje Zotit, falje vetës, mos mi bë pa drejtësi, edhe nëse dikujt ke hyn hak me shkuën me trokit, mi thonë oj ndërum. Bëra një gabim. A jemi prej besimtarëve që të ma bësh halal? Edhe halalin e pranon edhe Zoti i madhrishëm. Edhe ata që janë më pak burra, pasi ta bëjnë halal shkelin mbi ta. Ataj për këtë arsye, kur dikuj xhamia ja mundson gjitha këto alternativa, gjitha këto mirësi dhe gjitha këto edhe papagesë. Mundësi, jo papagesë, pagesë të madhe kime marr. Në xhami do të shpërblesh jo financiarisht, po do të shpërblesh me ato që të Zoti i madhërisëm kur të vdes njeriu tek ne e bëjmë një lutje në vazhdimsi. Dhe i porositim edhe xhamatit tëm, kujtoni këto tri pyetje. Do të pyesin kush është Zoti yt, kush është pejgamberi yt dhe cila është feja jote. Islami dhe njerë, po specifikoj, por më përmbyll, nuk është alternativë. Është zgjidhja e vetme për çdo njeri, për çdo shoqëri, për gjithë njerëzimin deri ditën e fundit, sepse Ademi alayhiselam ishte musliman dhe Muhamedi alayhiselam ishte musliman dhe gjithë si vëllezrit e tij pejgamber ishin musliman. Alternativa kundërta e kësaj është rruga në të cilën do të ketë dështime, do të ketë hallka kaputje dhe institucionet ku janë të mundshme që shifën dikund, të cilat nuk po funksionojnë. Dhe njëherë po specifikoj, dihet që aty mundet me qenë një individ, një person i cili lidhen me Zotin nuk e ka të mjaftueshme. Zoti na fal, edhe inshallah Zoti na bën që xhamiat me qëndrun zemrat tona me nash probleme të xhenet. U kuptua shumë mirë edhe dimensioni i shkollës, edhe i xhamisë nga shpjegimet tuaja, u pan se sa të shkrira janë me njëra tjetrën dhe ky ishte edhe qëllimi i këtij misioni, i kësaj puntate, i kësaj bisede. Ju falenderoj të dyve. Bashkë në takoshim. Faleminderit.